Marveshja finale mes Kosovës dhe Serbis po cilësohet se nuk është në horizont as këtë vit. Kështu po shprehen njohësit e marrëdhënieve ndërkombëtare, të cilët po konsiderojnë se presioni ndërkombëtar ndaj Serbis për avancim në këtë proces do të jetë pa efekt. Madje ata shprehen se Shtetet e Bashkuara të Amerikës me domos duhet të përfshihen konkretisht në dialogun Kosovë-Serbi. Duke e kuptu që ende nuk kemi në tavolin në kornis kohore dhe tematike, dyshoj që edhe presionin të Serbis mund të ketë efekt. Tash jam shumë skeptik se për këtë bashkimit evropian, sepse i patëm edhe kyqen, rikyqen, po themi, në dialog të Francës dhe Gjermanis, por nuk dhanë do një impact të fuqishëm politik. Pesimist për avancim në procesin e dialogut janë edhe nga opozita. Deputeti Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Pal Lekaj, thot se ekzekutivi në dialog s'ka qëndrim të sakt dhe as kurniz për ujdin finale. Dialogu është kthyer në çështje teknike, edhe pse ka zëra që jemi në fazën përfundimtare të dialogut, por unë jam skeptik që do të kemi ndonjë marrëveshje këtë vit, sepse qeveria në këtë drejtim është inerte, nuk ka qëndrim të sakt, nuk ka një korniz të dialogut. Në anën tjetër, deputetja partisë në pushtet, Arbresha Kryeziu Hyseni, mungesën e procesit në dialog ja adresën Serbisë, duke e quajtur si pol dekonstruktive. Ne tashmë kemi treguar që nuk jemi të gatshëm të prishim procesin, jemi të gatshëm të ecim përpara, por po dialogojmë, le të themi, me një pal që është dekonstruktive dhe që s'ka interes të shtyjë përpara çështjet pikrisht për shkak të pozicionimit që tashmë ata kanë për krah Rusisë. Përshtimin e presionin ndërkombëtar është ankuar shpeshherë ditëve të fundit edhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Gjatë një konference për media, ai shpalosi edhe propozimin franko-gjerman që i kërkon Serbisë të mos pengoj antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare dhe pa detyrim që të njohë pavarësinë. Hvala presidenti, dragi kolegi, hvala vam ovim je današnje obraćanje.